Burim, është tani un jam veti 7 në shtëpi me pleqëri 91 vjeç, ç'a të bëj un tani? Çfarë të bëj për të shplarë si jam? Do vej burri me bolier, do vej burri me bolier. Me bidona, me bolier. Mendoj te banja sarrin dot të hedhim ujë. Ujë me miza do vesh ja hedhësh. Jo e prini ujë. E bler, e merr burri me makinë. Tani si do bëj? Do vete shoku, po i dha ujë pusi ai do bjer. Po si dha? Ja e pjatë. E paguajmë për ujë të pishëm, po nuk pim. Nuk pihet, ai vjen gjithë lart. Po për të larë ju vjen? Ça na der mund të keqë nga gjajtë që. Si puni zonë, tani është rezervat. Unë jam mana tubo kryesore. Jemi një pjesë e fshatit. Që këtu poshtë. Unë vajta 5 ditë. Pa më se mana na tubo kryesore. Pa uj. Dje në ka ardhur, mbushëm, sa mbushëm. Që dy vete e mi, ja, sot presë fëmitë, më dvi fëmitë. Ku do bin, ku do mbyder? Më thuaj ti ku do mbyder. Ska uj. Dhe për të pishte, për të pirë majnë në qëtë matë e vjetra. Po për nevojat përgjishme? Për të përgjishme, me zorë, vemi marim të privati. Marim privatin, i pagoj. Këtë mundi me këto kosto? Pensionista.